Në këtë periudhë, specialistët veterinar po bëjnë thirrje blektorëve që të tregojnë kujdes të veçantë për vaksinimin dhe dehelmitizimin e baktive të imta, si dele dhe dhi, me qëllim mbrojtjen e tyre nga sëmundjet dhe parazitozat. Sipas përgjegjësit të punës racore në qendrën e transferimit të teknologjive bujqësore, gjatë sezonit të kullotave rritet rreziku i prapjes së sëmundjeve infektive dhe parazitare, ndaj zbatimi i protokolleve veterinare mbetet i domosdoshëm për ruajtjen e shëndetit të tufave dhe garantimin e prodhimit blektoral. Kjo periudhë në baktit e imta është edhe ku kryen disa lloj vaksinimesh dhe delmintizime sipas një protokolli të përcaktuar veterinar, sepse në baktit e imta është më e rëndësishme parandalimi i sëmundjeve sesa kurimi pasaj tyre në mënyrë individuale. Protokollet janë zbatimi i vaksinimit kundër agalaksisë, një sëmundje që prek gjirin, kyçet e kafshëve dhe artikulacione dhe jep një ulje të prodhimit të qumshit në maksimum dhe deri në eliminimin e kafshëve, skartimin e tyre para kohe. Problematikat të tjera janë sëmundjet infektive siç është endoksemit, grupi enterotoksemive apo zorza siç njihet rëndom, të cilat fermerët i kanë zauruar edhe mendimin dhe konsulencën e shërbimit veterinar. Delmintizimet janë të nevojshme gjithashtu për eliminimin e parazitozave, qoftë të brendshme të aparatit tretës, por edhe të parazitozave të lëkurës të jashtme, pra ai këto dhe endoparazitëve. Suraj thekson se një tufë e vaksinuar dhe e kontrolluar rregullisht ka më pak probleme shëndetësore, prodhim më të mirë qumshti dhe rritje më të sigurt të qengjave dhe kecave.